Përshëndetje Valmira, më thuaj çfarë ka ndodhur deri tani, kush ka garuar dhe kush pritet të garojë dhe si kanë qenë paraqitja e peshngritësve që kanë garuar deri tani? Përshëndetje Jonida, unë ndodhem këtu pranë parkut olimpik, si që shihni edhe nga pamjet, pas meje ende po vazhdon gara, pasi sigurisht është një kampionat europian dhe janë shumë shtete që garojnë. Po ju jap mundësin të shihni se çfarë ndodh më pas. E shohim, po. E shohim. Pas meje, gara vazhdon, gjithsesi sot për Shqiprin ka garuar Erkan Qerimaj, unë e kisha pak më parë këtu, por në këtë moment ai është duke zhvilluar testin anti-doping, performanca Erkan Qerimajt ishte e mirë, me gjitha të ai ishte i dëmtuar, por ne duhet të presim të garojnë të gjithë pjesëmarrësit e tjerë në mënyrë që të kuptojmë në fund se ku do të renditet sportisti shqiptar. Me gjitha të është presidenti i federatës i cili do të na shpjegoj për më tepër më shumë detaj se çfarë do të ndodhi. Jemi në pritje të performancës të orës 20 që presim me padurim Briken Challenge. Me gjitha të presidenti do të na japi detajet se çfarë presim dhe çfarë shpresojmë nga kjo gara.